pred ljude čit me dor, neš mi kopš mat bukrin škode, ti te džeta ljule bor. Je voder por je plot, ti kërkoju ta samot, ta samot un ty kërkoj, gzime ty je tëm ta qoj. Eja, eja, lule kjar, lule kjar. Lule kjar. A da kësa zemë. Eja, eja, lule kjar, unë me ty të vëjkura. A da kësa zemë. Që vërë dhe të shpijat më shumë dhe të shkotë, që, tonë, si drita jo, si drita. Ja. Ashtë, kemi jo.